banin e rësish shqiptar me batëtin që po bëni ju. Dështon për të tretën herë mbledhja me prani fizike deputetëve antar të Komisionit të Posaçëm të Reformës Zgjedhore. Ashtu si herët e kaluara, deputetët e Bardhit dhe Berishës bllokuan sallën ku do të mbahej mbledhja rreth 30 minuta përpara se të nisnin punimet, ndërsa Garda e Republikës nuk lejoi të hynin në këtë sallë 19 deputetët demokratë përjashtuar nga Komisioni i Etikës. Ky grup i deputetëve pas përplasjeve të shumta me Gardën u kthye në një kordon për deputetët e Partisë Socialiste, pasi tentuan që këta të fundit të mos i lejonin të merrin pjesë në mbledhje. Damian Gjiknuri dhe Flamur Noka shkëmbyen akuza ndaj njëri tjetrit në koridoret e kryesisë së kuvendit. Ke qenë opozit ti zotë dhe, ke qenë bashkëtar ti, atër jam unë në opozit, kam unë bashkëtarin, ku e kam bashkëtarin? Kushtë e sot bashkëtarin? Kushtë e sot? Da sot i Rama, e mrave ti, e mrave ti, e mrave ti, e mrave ti. Pas largimit të Damian Gjiknurit dhe deputetve të PS, Oert Bylykbashi tha se Partia Socialiste nuk ka vullnet dhe nuk i kërkon ndryshimet në reformën zgjedhore. Edi Rama kërkon një reformë zgjedhore që ta mbyll me atë që ka bërë pazar me Lulzim Bash. Nuk mundet në Komisionin e Reformës Zgjedhore të përcaktoi Edi Rama se kush është opozita. Reforma zgjedhore pa konsensus nuk i duhet askujt. Reforma zgjedhore pa konsensus i duhet vetëm Ramës, askujt tjetër, asnjë force opozitare, asnjë shqiptari me parti apo pa parti. Gjiknuri nga ana tjetër tha se ligji i reformës zgjedhore është i mirë dhe mund të shkohet në zgjedhje edhe me këtë ligj. Një pjesë opozitës, ajo që quhet rithemelimi, bllokuan hyrjen, e bën të pamundur zhvillimin e zgjedhjes dhe me këto kushte po pengojnë ecurinë e reformës zgjedhore. Ama ligji zgjedhor është një ligj i plot dhe ai është ai ligj që ne na ka dhënë disa zgjedhje demokratike që sot përfaqësojnë, reflektojnë opinionin dhe votën e shoqërisë. Disa minuta më vonë u lajmërua se mbledhja e radhës e Komisionit të Posaçëm të Reformës Zgjedhore do të zhvillohet ditën e premte në orën 10, por tashmë jo më fizikisht, por online. Por për këtë vendim, Enkelida Liberi tha se nuk ishte qenë dakord. Nuk është e vërtetë që ka pasur dakordsi që të bëhet një mbledhje e shtyrë online të premten. Ka qenë vetëm kërkesë e bashkëtarit, zotit Gjiknurit, për ta shtyrë. Ne kemi qenë gatshëm që në momentin më të parë, për ta zhvilluar. Për ta zhvilluar me aqë kushte sa që mund të ofroj edhe zhvillimi i mbledhjeve online.